Agni fez uma viagem. Ever day that the merit, the children of men.
Look, Andy. So this è però oh, Andy, non sto andando niente, è poco più per te. No, questo Andy. Quello è. C'è pieno. Próbuję pak to trzy koń pak trupie. Stilak,
Tu nu te voie, pac. Ciò ti fa che sono tu bucola. Crea, crea. Sì, Clemente. Sei un talento. Oh? Non si può se vivi di città di Gianni che rughe cavalli? Oh, segno, ma? Quasi segno, ma che mi piace oggi ginnasio, basta. E vesci un tuo falla, no? Perché? Monda? Così. Cosma? Vali? Dovete sbrete da te, Tiana. Vali. Sa është ora dhe di që t'kam shqetsuar shumë, po më falë, mame. E di ku kam qenë? Po. Në një sfilat mode. Prandaj që nga lagosë o kështu ti? O, sa fantastike ishte, o, mame. E di sa shumë më kanë përqyrë trupi? E një, po të ecuën. Avas, avas. Mjatë më këto gjëra. Shikom stimat atë bëti. Apo përfiton që të shqetatë këtu. A tu ishte stilistë një shoqja jote, një farë Monda. Bja Monda. Në të shku ultra. Po Monda heshtit. E ku ti gjumë parë, unë ka përqyrë shumë, mame. Ske punatë ti vajtë. Lutem shumë. Kënda është të t'im burra. A, si kur do bërë kërë shion me të. Ti gjë këtu është hera parë dhe fundi që ma bënë këtë punë. Të lutem shumë. Jemi dhe në korat vështira. Mami, e di si kam e të? Hm. Si top modele. Po si, nga u deshifër të. Mirë, hajde të ashtë tani. Jo, nuk ma ha. Mirë, pra. Shko këti. Ta shkoj. Mami, të kam si shpirë. E fantastike. Nate. Në të një shpirti, mami. Në kishë kemi e qërë dje me gjyshe. Se? Në le gjithë latën me kipë që në të dera për jashtë të të qarru e qëtë. Që të bërë latën, mami? Falë, mua më në vëtit një qëtë. E di që ke dalë gjyë në sfilatit të uta? Që? Që në fare? Në që në stilistët kam përqyër, se të bërë një jetë se dhe një reklamin fustanit të shkërqyër, në stilistin johën më ta që të marri në stilatën e vetë. Që të veshë? Ta në nusët. Fantastike! Oh, Laura, fantastike fare! Gjithmonë më ka përqyër të sfiloj. Por të sem të drejtën, ëndra ime që e vozën ka qenë të lozë me filmin. Ka prisë se do ngellet vetë më ndër. Sa ëndërme? Ma kanë ditë du fotoreporterë, të betohen, no? Që qartë të njënë që portret shumë interesantë. Më fërë kokë se të stjerë motrat vinë të të bëjnë një dy fotografi, edhe Klodi u foli shumë mirë për të. O, të lutëm lëra të Klodin. Êshtë ordinerë farë është.
e gjeta me njërën duke u futur në banjë. A ty e gjeti unë në banjë? Po të nësit e kemi më parti të lokalit të Linda. A, të të zëndoj në të artistë që janë shumë plëzetin. O, po nësë kam provin me kimi në gjithë. Pa hajde me të bëmi dërë galat. O, kam një bëmëshime pa ledzuar, Lora. A mande ti të në avdishe me këto mësimet, e? Pritë njerë e teatër i njën duhet gëzuar. Da vesh. Mirë. Dovi. O, Zizja. Hajde. Jo, shka urë ti, sa nuk dojë, sa. Dojë shumë zë? Sa nuk dojë, shka urë ti. Shqipëm i bazit, e di lokalit. Mirë, mirë. Jo, papshim. Shumë i nga. Si do bëjmë me bukur të rëndësishme. Jo se ti shikon parti, do ne zi. Do dy dhe të rada më të mërzit. Një diçka e kanëshme që vërtet kushe që të shkruaj. Do të ishin këto temat e tjera, temat i nërëvërtike. S'kam prejtë një gjëme ndorë sot. Dë gjëtë u ta. Të pash me lorën prapë. Së më vëqen fare si tipë. Që të duhet të gjëri me të? Më duke që du të priashtëm dhe shkollë. Rikë se... E grubo, ke filluar të bësh dalje shoqëri zrjet, ha? Po, s'po të duket pak si lartë? Ullin një të ullin. Se i lezetën gëllirë. Si në gjithë të gjëra? Ashtu është. Për i natin të ndilirë në mëre të tura. Oh. Si duket kjo? Kjo që ka më e bugur se të farë. Epo? Shumë. Edhe të shkan kështë të bingyrë. Shumë, shumë. Shumë, shumë. Në që një pusare një bluze se kam një bikinje. I se kam punë që një. Që në më, që jam vërë, nuk prej dobë. Mos më nga tërënë, për kënë kam klientë, po themë. Për temë, do të marë? Po, po. Merë të pusani, ma ka kjo njërë, shko provojë dhe. Mami, shko sa bukur. Shko sa bukur të dhe? Për qëtë? Shumë. Tanë një për lek? Pardje mori. Pardje mori 20 mil lek me zi. Ta i të me. Ma, i ka me to tani. Ku që ka ditë lindje? Një shoqë që nuk e njerë. Ta shoqë që ke me bitë gjitha dhe nga i peshesh dami me s'putë s'puqene. Pa, sa... Sa do? 30. Sa me? Sa me 30. Por optohet të tasë për t'i fituar po është e lartë, edhe unë po pinë gjithë ditë në dyqanë? Po një qupë keni ma dhe ju! Po me mami mu... Përfitojnë që së shqytatë. Hajë. Sa do? 30. Edhe një. Se në ngotë të grua. Po, si përfetë, mami? Shkolla. Ciao! Në rëndë jetë në shpi, a? Do bëhet të model. Kjo është dhe një. Të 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 kemi. Nada, Emali, Anilu me kjo dhe një. Kjo është Gendi, po shkemi që të rrë. E dhe të uta bëm poezi, po në e mbanë sekret. A i thot vetër gjëna përshëndet e radio të omë. I, ku shkemi të kërë? Qarë? Ja. Ishë shumë së kemi lekë.
Ovo si gledaj. Ovo si gledaj. Jel, da. E, pa čaj, hangar. O, bobi. O, mi pa kredno. Ko sam mazal sve u kiću. Ugoj sam gledan. Tako ti gledaj. Gledaj, da ne Kajera tierra de una puta. Нихни, Аль Пачино на бою, а? А? Не по наш кривати. Сума, там дитиньяну, добим спектакль диска. И, ты что спонсоризовать? Юму, что я там шел, когда вкусный джит на Илья? Оружие. Олег. Не спона дали Лега по Кассандру. Чума, Кассандра и Бунфаля. Малый ж фантастик. Та бронда се здичаја по мај. Но при пак се го нова. Гендон, ти хто ж? Танівія, Фуенчі, бо. Робіч Гендон, ні? Ні ж. Улю, пак, улю. Ели пулей, тоам пулей. Робіч, ти людям, а ми маш лише дуй три дитти людям. Це ми кам лікарі. Харай, от друга дитти. Ми не палиш ним. Я не робим фотографію. Куди до мене прихлядя? Тоді, максимумі треба, максимумі. Про треба йду лек. То, таке. Треба. Окей, лінею. Hajde dalje më në pi një kafe. Po më erdha me Lorën. Lorën, Lorën, Lorën është punë vetë. Hajde dalje. Mirë. Je në gjimnaz, e? Mhm. Të vitë të tretë? Pa. Bënë edhe poezi? Ndoj. Ha. Në thuaj në një. Nuk i kam gjë. Jam bëte për si pun ditarë. Qarë poezi do të bëhe për mua, për shumë? Për ty? Ku të gjohë? Më këto një veç mirë prande. Pse, pretendon se do më një është në indit? Ja, nuk më përmë se do më të një. Të ruta... Dhe këtë fund shekull të marrë në erdhëm krejtë pa njërë. Përpichemi që të njemi dhe do të desim e pa njërë se kur.
Sa pesimist? Sa të shkëllqenë sy të shpirti. Në një poet romantik për shumë do të thosht e sy të tu shkëllqenë si yje. Dhe unë gjeta kaq shumë prej. Ka shkëllqim edhe ti njështë. Kështu thosht e zonja Velpë. Zot, sa e përpashme që i erë shpirë. Tuta, këtë gjuar të plikët në njërë për Kasandra. Kasandra? Po, po, në ka folur zhë shaletërsis, është vajza më e bukur e Priami. Makar nëna e Paridit, ta kishe edhur borë Salindi, pash atëherë kur Kasandra pran lari profetik, vrite një tosh të posh një, mba si ky qytet në malë të Priamit do t'a prish. Profetesha ku nuk vajti, ku i për i pleqve nuk i lutë që t'a vrisë një të posh një. Sot sa e përfash me jeve. Sot sa ta kam si vjetë. Pra, Kasandra, parle më të keqë. Pa. Po unë, të pyete për Kasandrën time. Qëpa? Të pyete për Kasandrën time. Të më shikon në sot. Ti më ardro. Të kuptove? Shukjur më. Që këtë zgulluar si sikur kam kolerë. Më punë fundën si gjithë tjera, po si alkoli, si duanë. Relaxon. Një që më dhe nga dhe të përtiqëm. E jemi shokjëri më tërë. E lirë. Unë duha të jetë jetën tim ashtu si që më pëlqen mua, që të kikje ka? Ora jetë të vretë? Po, edhe slogani i ditës, droga vetë vrasja, apo ja? Qarë, mos mund pjesë në i shoqatë. Qiko, unë nuk e kam qef fare moralizimet. Në këtë realitet të egrë, është e vetë një mënyrë për të shpëtuar, si do mos kur jetë vetë. Tota! Mërë pak të numër telefoni, ku shpejt, lukë, shpejt, shpejt! Letërsia nuk mund kokë fara. As mua. E mësuar që zot. Apo si është ajo zot. Skerë, më? Që e bërë? Këto dy orë të parë nuk do putë e mundësi. Të më të gjëmë. Këtë duar të bësh mungesa. Që është kur fillove të shëqërojsh ma të drogëminim? Ilja nuk ka që të duhet ju se me kështë shëqëroj mu. Po jo, të uta jo. Për të mirën të ndë e kam. Mësu se kujdestaret, lecojeme për 20%. E, u s'ka gjedoj për mësojme ato. Po, kam sa punë të mija dhe duhet të kita. Si duhesh. Po kujdes me të punë të tua. E la do mjo të fiko shi qik. Do në përë që janë smu. Në pafsh. E pa? Të ndryshoj një riu ka shumë. Kush leu mund të veta për tjivë. Më të rëmë e më ndi që, që kemë një, që e galuar? E më pas kemë armë e që? Po e thonë kohë e gjërë që se me të të vërë dhasë. Që e ti vërë? I që anë vazhdo një kusë frengjishtja. Bravo, shumë ja, që ku në që? Po ka të ka, të pashë në televizor, në të filadën e modë. Pa hanë, në që kësha da? E në këllushme. Pa se se shtonë vëndejtë se formidabë. E pas kemë suar frengjishtja. Po jam mundojmë nga i qekë.
Nuk e premtuar se do më marrësh në diskotek. Por, për kem vartur fjallë. Kje, të drejë. Kam pasur sa punë të mjëllë, në fa. Por sa të me dali rasti, të premtoj. Po ta më shkallë? Do ta më shkallë. Fjallë burës? Fjallë burës. Po ti përku për shko? Për në kur të këndjështë. Shumë. Më rëpafshim atërë. Oh. Që qau, bove mondi me kapë femna. U bove aj. Salanime. Shumë bukur, shpirt, faleminderit. Lërgë. Si një është, mami? Mi, më mi. Sa më të rëmë bërë? Më farë, shpirt, më dojë. Të kohë dhe babi në koridor. Të mami nuk të ardhë. Mami në kapë dekur, kërëm që një bëllë. Stai lì, E di disa erën për pikur të gjëpëm. Nuk u shkollaj të utë. E në diva jetën edhe babaj që kretë. Jo, se këshu një gjithë këshu. Të mërëm qëpë. Oho. Si kështu më zënë një shëtë u. Ha? Më së të dhe kam sinqerisht. Do të bëtë shumë së që të ndimaj. Vetëm prania jo të mua, më shërë. Po të shkejtë, jo ndo të vi për shdo ditë. Sa ju që të nduashti. Por, ma e fjallin që do të lëshë. Do përpiqë. Me përshkruo në një poezi për ditë të mija të vdekjes. Shë e prapë tragedirë ati. Po të dojnë kjo? Jo, e nësik të ljurë, nësik të ljurë pak. Jo, duhet iki se duhet ka të dyrë të fone. Se fillon në ngeca. Qëpër do që të cilë? Ashtë më dëshërën të në. Hajde se vjen veti sot se o fungjë t'jemi, mundi më pak. Do vi babi, sa më ka marrë mami. Ungrit e sot në si? Jo. E kohë që nuk vjen e të gazë një në notave të mija. Kujdes, në? Se vjen e të në shkollë dhe bënarën të gjithin regullë. Po, që kjo mati, ka më zhjitë në të në një. Dhe po, si shumë ma për shumë që të tua të vjetra, e da për shumë ka kohë që nuk vjen. Si e ke halë? Nuk kam në një amë, ma, po... Kam një shoqe që është smur me leuqemi. Kush është kjo? Jo, jo nuk e një. Është në fshati. Dhe vjen për çdo ditë këtu për shkollë. Në fshati, e shikon që bëjnë dynjaja sakrificat në vaja për të shkolluar. Po sikur ta ndihmoni me çika më se janë të kputur fare nga ana ekonomike. Pa, Alberti nuk të ndoqë. Ejda të qoj. Ama ne pandot, ne pandot, ne pandot.
Te utaj? Ada. Nu se. Jori, te utaj! Trigati! Brekanda, te obrovi. Të shikonin nga pritarja se më të vjen dhe një bandin dhe ju kërkon, me bënd që ta keni më ndjen këtu në mësim, dhe të dëgjoni për drogën që po ju vret për ditë. Nuk po ju kuptoj, zysh. Si po? Po të në që t'kesh me dhe mënqme në mësim, e ja këtë po të them. Dhe më të keni më ndjen këtë tualeti dhe këtë veshje. Ja? Dhe zhe ime për shëmbu, është e shkërqyshme në mësime. Po në bre grupë të fiu. Të buon poqa për gotën. I duke thetja të qeka. Ha, Teuda! Së të djenë një të të gjosh të lapëtërojnë të tjera, të? Po e të të temaj, daj? Kështu është ku do të për këtë? Më tha një zysh. Po? Qëfar keni me më? Qëfar për ubrë? Si, qëfar për ubrë? Në vënd që të të gjosh, më cimi në rritë e qëqorit me e. Po nuk për këmë qëmë në zysh. Pra, do të kundështosh. Nuk do t'ali atë kurë, dhe e të ndime një t'i përgjigje i kështu në fuzës. E mori dhe shumë zysh. Valza e kuaj është valza më e mjë më bëllë. Sa ke që në të njëjë në gjithë nësaj. Qëka të temaj? Më tash që valza e kuaj është valza më e mjë në bëllë, dhe sa ke që nuk njëjë në dota sa është do, e? Po është të tash. Nuk do t'ali jashtë. Po t'i dhjeli jashtë, ndryshe do t Ej! Sot sa mi u bërë gjerë. Ske? Ips, mirë. Ti mirë? Po bëje? Po? Po në dzeve për që më nërë i dhe mija. Ti shkomi që. Mjëca shumë. Mjëca shumë. Bravo! Kam që e në zinëgjë. Të më basë të më fëmë për në një bërë që. Dhe dhe ti ta një në të përgjë. Jo. Ta kam qërë ku ti. Ta dhe? Sa të shkojnë? Vaj? Merito, le zoe, edhe në tuaj si tu. Më përshë. Po di për të punë kërdo të? Qërë bënë? Me uta. Të përë galon. Qërë? Mirë. Qërë bënë? Mirë, ja. Dhe ishë? Isha në spital kënë kënë. Të po kënë? Më mirë, ka filluar kurën.
Luta, a ke në lekë se kam gjetur keq? E ja, shkoj që të sa ka me vete. Shpete. Aro. Qa bënda i gjithë? Qa? Qa ke kaluar? Një. Po ju vetë që kënë? Ja, si që në shetë. Hala? Qa bënda? Kur gendi? Në spital. Që nga të i vdekë, eh? Po të jo, nuk të të lëmë të i dali shpirti pa më dhe lekë. No, të i gjona për jo? Hajde. Plera. Plera, plera. Mjeba do legën t'i thate u. Ndojnë për vete ata. Idiota, i thonë pun kokën aty, s'ta bënd gjataj. Hajde, hivu. Po jo ato? Së këto nuk më dalë. Kujti kërkojnë ca lek tjera? Që t'i në pun kjo? Dhe u da, jesi shpirë. Rob se më shpëtovë. Kështu është kitë? Ciao, sa fëtovë. Ciao, Robin. Mua. Kome stoj? Bene, te. Sem per i tardu, te. Në që sem per i tardu. Presente mi amico Giuseppe. Ciao. E, che cosa facciamo, Gloria? Guarda, per questo affare io ti dono 200 dollari, più non te dono. Non mi basta. E per questo affare non vale di più. E dammi, per adesso dammi. 200 e basta. Dammi. Ecco 200. E basta così per adesso. Bene, ciao. Ciao, ci vediamo. Ci vediamo, ciao. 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 Adici. Ma Gio, se posso mi valere che lo faccio tu. Già. Babushi, chiaro? Shkimi, si ha calove? Un nome ne c'è? Loro, mi kam pushuar gjithë ditën. Po mirë si dole njërë më trego? Jo kesh, po ti si shkohë më shkohë në sështë? Mirë, mirë. Po babi, po gotë në stale, do javësh në i lega? Ajë, më ndimo të njërë, marëm se u bëbo. Jo, mirë, më mduem muaj qik lekë, se kam një shoqë të të mërë me leuqemia, babi. Janë të këputur fare, janë kukarejnë. Do e për gjithë të njërë? Aha, u ba, të bëjmë qikë se valë. Mirë, a e sa do? Një një qinë që duha. Mirë, mirë, shonë. Pa mua më duhen të sonë, dhe sa e është në spital. Po mami, di? Aha, di. Mami! Je e fja shvitani, se ka dy ditë që më shordojë. Ha, mami, do mi apësh? Mirë. Të kam si shpyrë. Mami! Në banjat e shkollës kemi ngjetur shiringa. Po, gjetja atyre jo vetëm një llos emrin e mirë të shkollës sonë, por na vënë të gjithëve përpara përgjegjësisë si trupe pedagogjike. Në fakt, tek e katërt atë, sikur kanë vënë diçka. Ka një dy nxënës që nuk janë fort në rregull.
nuk e kanë mendje në mësim, rrisit fjetur. Me gjitha të mund prap nuk mund të vë dhëtë kishtë. Dërse mua më ka bërë përshtypje shëgjëria e Feuta vretos me Lorën e skatës të së. Ne e dimë se si është Lora e vretoresh. Ma dje me ndoj që shirinka të bajnë këtë këtë bërë të krish Lora. Se dhe? A, se dhe tonë, si. Nuk e kam bërë rekë të gjë. A, se ke bërë rekë ti. Dërse unë kam pa shpeshtërin me njëra tjetërën. Ma dje në lëndën time, Feuta, vretoresh? Vjen pare pa përgatitur. Nejse, ndonjë rënje në mësime më vjen keq, duhet ta justifikojmë, sepse në fund fundit është edhe mosha. Nuk jam ndonjë një djalë. Jo, jo. Duhet të vëzhgojmë të sëngallë. Nuk duhet që të rinë tante i tonë jo jetës, jo realitetit. Në të vërtet ata kujtojnë se më shëllojnë, por nuk e din që shkatrojnë për në pak. Të rinë të tjë në shkollën tonë nuk duhet të kemë vëndë. Aq më tepër në gjimnazën tonë që gëzon një reputacion mbi gjithë gjimnazet e tjera. Ne do t'i gjejmë kancanës, dhe do t'i diskreditojmë para shkollës. Bile do t'i përjashtojmë. Po, do t'i përjashtojmë. Në shkollën tonë nuk duhet të ketë fenomene të tjera. Rubi, mirë. Qa bëndë? Qa bërë për letë? Rubi, besoj se e morë vesh unë sot dore nga spitali. Po mundet mi shtu janë 2-3 ditë, të lutem. Ti e kupton vetë, kam qenë spital. Hajde bëjmë i bilardo një njërë. Hajde. Mos më prekës ja dhashur lërimës, more vesh? Mash mërë ka që prike nga umër? Kur shenë? Sa leke tjelë? Mirë, sa leke tjelë? 100 Bje. Mera kërë më në të ndë të si. Mera. Mera.
Të duhet të që nga trash me këto punë të utët. E ditë qarë malë janë ata, nuk të bëjnë të gjatë të utë. Po mirë dhe për të cilë leke këtë gjendje, për të qëpëtuar. Zot, të ndole dhe ti tani me këtë në shirën tërë. Po hiko, vajzë largohë sa nuk është dvonë. Nuk e kuptojnë që më në kërëpos këmë shirën e otë. Dhe të lukëm hiqe atë më shtrim, hiqe të lutë. Do t'i fshia më shirës të dhe, po nuk di se ku, sepse jam komplet më mbrojtur të utë. Nuk e kupton që nuk kam është pëtim për mu. Nuk e kupton më shtesë shiko këtë e kur të utë, shiko. Të utë, unë jam gjithë përgjela të utë. Nuk e me të lutë mi. Ikë, se më groposa ko më felë, lutë mi, ikë të utë. Po, dua ti. Dua ti. Një që mërë jam atër që ti. Se që kam brënda me, që më shtymë të vitë këty. Nuk më kanë thotë asë njerë gëndi. Si kujtonë ti se kanë të vetë të vitë këta kriminellet të cilë legat. E di edhe më se që farë mund më bëjë. Tjetër të shpëtoj gëti. Sepse të dua që më durisht. Që të një që për duke të fare normalja. Edhe ku një mësim e vite këty. Edhe ku një prinde. Si do që t'jesh gëti. Si do që t'jesh. Qui c'è di me, c'è sbornato di sonno di tu. Qui invece, da scuola te. Eh? Scusa ti che parlo. Da bret moi. Ma non mi jam shumë non. Po ti non mi sbordi, sta shtora. Hai, hai, bret tu tata. Tu brana. Ku vjen të vërtit? Hm? Ashtu kisha një halbë. Qa moj? Musë më një shoqe dhe më deshte shpjen spital. Si, vetë në ty të ndodhin tragedira, jo të su më shoqe, ajo me lutemi, është turp me dhe nga bota ku shojnë vajzën të në mes natës dvi. Asë njërë ka marrë në mes natës. Ule, sëri, më shëngri se do të hashtë në një që pënzirë në shqytë dzita. Po, më zbërti më bërëm që... Da shkë ta përshë dhe rukë, në? Ule, sëri, më thotë vajzën që nuk e në një pa për për të. Dua para? Na. Dua roba? Na. Dua këtë? Na. Dua të? Na. Po roptoha më lartë e poshtë që të mos i mungoj asgjë dhe shikon se si ma shpërblet. Provoj edhe njerë të pishtetora. Zuna është një forcë shkatrimtare. Ka dhunë sa herë që një individ ose një grup për dorë në njëra? Ka. Në thonë një. Të uta? U dronë të shumë. Të të shumë. Nuk kam suar për sotë. Së kënë suar? Ullu. Katë. Sa shpejt e vini katra në zyshë. Me zi prismit më kapë një pa mësuar. Që kini kapë për shumë më? Unë nuk e kam hapur me njeri, moj bajtë. Të ngrita në nëndim, ishe po përgatitur dhe mërkatrija, kaqë. Po mirë o zysh, po... Bajtë, mitë në orat në nëndimit, nuk kam gjej për mua për këtë kota unë. Do atë të tjegoj. Si nuk në dëgjuat njerë o zysh. Qëpar të? Tharë si nuk në dëgjuat njerë o zysh. Në shtëpim dhe lgojën, në shkollë dhe lgojën. Po ku do flasim ne? A më keni pyetur në njerë pëse ka marrë dhurë pa u përgatitur?
që kam rënë ka shumë në mësim. Afrikanët e që më duen probleme të tua, Majlaj. E të përgjigjen për indrë të atukut. Ashtu, pa. Ju jeni këtu vetëm për të vënë katërën? Moj. O zysh, po në jemi të rrimë, edhe mund nga bojmë nga njerë. Por kemi nevoj për ndimin tuaj. Në qëmë se ju në imbëll një dyrë, kush do në e hapi atërë? Ullu, moj vajtë. Ullu, moj të cimin në plevje. Po në fund të fundit ju jemi një sociologi, zysh. Dhe më shumë se as kusht tjetër, ju duhet të mërëni me problemet tona sociale. Po pse, qëfar me ndonë ti, moj vajtë, unë do t'i zgjithë problemet e tua? Ha? Unë do të mërë me drogën tënde? Po jo, moj zysh, unë nuk drogohë. Por kam një shoke që di mërë drogë. Dhe duhet t'a shpëtoj. Sepse është në ditët e fundit të jetës. Ti mëri me drogëmene dhe e thua pa pikën e gajles këtu në sëtë klasës? Po më vjen keq, o zysh. Dua ta shpëtoj. Kush do merret? Kush do shqetësohet për këtë gjë? Ju nuk e keni as idenë, o zysh, se sa të rinë marrin helm. Edhe me fluturën kështu ke bërë. Nga flutur e këthejme në krimë. Po pse kështu? Sepse unë të kisha një orë ty, shpirtim. Ti e flutura që më banë ajer. Edhe me qudit me fluturimet e tua. Shko sa apsirë ka këtu. Shqipe? Qo? Qo? Hajde, të rogë. Hajde. Shko ku të duash. Bëj qëfa të duash edhe unë do të rjetë më të qikoj. Mirë? Që bakien time në një nga rrugët e qytetit. Nesër me një ishte shtukur, kishte mbetur vetëm peri. Gjendje e ke parë këtu? Jo. Ta shikoj që kësa interesant është. Se që paska ti qka që ndjakëm në mamin tim. Dhe çantë. Ishte njërëz edhe i rishet nga duart edhe nga fëtyra. Oh, sa interesant. Dhe më përpara kemi jetuar në veri. Kishim një shtëpi të madhe. Nuk e gjallë borë. Dhe gjithmonë atë jetën e kishte njërëz. Kishte njërëz, shumë njërëz. Një natë duke dhe zëvecë e si po më kapi një qarë në madhe. Qaja, edhe nuk kushaj do të nuk e dhja zërët përse. Të gjithë njërzit, përpishin të më pushonin, me e bërë në mërësirë, po në pushonin do. Qaja. Të rrasve duke di se si po mami se nga jetit sa breza të gjyshit. I lidi bashkë dhe pasta i vurit e diga qërshisht. Vënë si i për dhe përmonë të më kolovizë.
Unë është duke më kërëvidur, dhe në dhe një përdojnë për shumaj. Kam për të arruar kur për 39 sa ti. Në ndrit në arës. Sot së më kam arruar. Sa dhe doja të këpesha dhe një herë mbrapa edhe të fëlloj gjithë shka nga e parë. Ku shtreqin të mësoj të drogën? Ne jemi viktimat kohës e dashur. Vërdalizem një për një kaos pa fund ku era të re për qef, dhe të kohat besi manikin. Nuk të duket si ku jeton e qik me poezit e tu. Kurse realiteti është krejt ndryshe, Genti, dhe duhet forcë për të përballuar. Unë kam bërë sfidë këti realitetit të pjerdhur. I cili më la jetimin në mes të katë rrugëve dhe të pambrojtur. Nuk e di, por ti ke një botë shumë të pasur dhe një shpirt fare të pastër. Nuk e ndjenë se nesër pas nesër mund të bësh dikush i nesër. Ke shumë aftësi, Genti. Pas nesër. O da është një poezie varosur në pafundësi shpirt. Dhe të krimat sa po kam filluar të hanë. Por ti ndi gjurëmët. Ndi gjurëmët. Gjurëmët e pafundëme. A i pas këtë nësuar për më dëndësh? Ke figura dhe simbole shumë interesante. Por nga njerë të mbytëm një melankolizm tragik. Asa duhet të ta heqë të treqë herë. Në qëllë se ti do njerë, unë duha 100 herë. Yeah.
Jo, nuk dua ti kjo. Më dhjo për mua, nuk ke që të qikosh, më mirë një. Po, dua të qikoj ty i dashur se si helmash. Ja, këto do shikoj. Shqyrë që të gjeta. Kam gjithë ditën që të kërkoj. E qëfar do këshu? Po, pëse rime të utë? Që të pëtë jeshke? Të do të apë logarion? Sigurisht. E kam shoqe familje. E pas taj? Këto se të utë do rritë gjithë jetën e parritur si ty. Jo, unë nuk duaj që këtë rritjen të mësoj për teje. Jo, gotë se për a putë gotë. Kam gjithë me budojse dhe tua. Se ke ndonjë gjë më të rëndësishme për të bërë? Po. Dakord? I kthalim dorë. Jo, jo. Unë nuk iki pa u sqaruar deri në fund. Sepse e ke bërë Teutën të mos e njohë më. Lëndësimet, mua dhe Ilirin s'na flesim më parë dhe mua e bukura dashuron një dogaxhi. Si është puna? Sa do që të flasun ty ti nuk e për ta kuptuar. Më mirë lëm gjatë qetë dhe nuk acarohemi. Teuta përgjigjet vetë për veten e saj. Jo, ajo nuk e di akoma se ku është futur. Mos të ke marrë patronazh ti kështu? Teuta s'ka nevojë për patronazh. Por edhe sikur të ndodh kjo, ç'të keq që ka kur e bën për një shoqje që e rritur që fëmijë. Akoma nostalgjika lëmesh ti kët. Shpërja vetëm pas çështë ta bër. Jo re, ke nevojë të fitosh eksperiencë. Akoma mam për dorë do të rrish. E po dhe ato eksperiencat e tua të famshme që i një gjithë shkolla nuk më duken aq interesante për t'u provuar. Po. Teuta nuk do kishte të njëjtin mendim. Çfarë? Ti e ke bërë Teutën të drogohet? Së për tit. Nuk po bëmë atë betush të nga të gjënë tjerët. Po, do për ta. Për gjithu këtu. Iko, këtë nga e bërë si drejtoresh. I ka një bëllë a qave trapit. Si që e vjelorit për dorë njerë. Nuk e di se që gjë interesante shikon Teuta që rime ty. O mërë vesh një herë mirë. Teuta të kumë të këshoqëria ime, gjënë atë që asë ti dhe asë i bjeri nuk e jep një do. Ishe gjëhet në ikon më të lirë dhe më të natyrshëm. E këtu nuk ka asë gjëhet keqë. Kështu bëni gabime. Po s'bëj gabime, ku do më thosh? Po s'bëj temi si prindri tanë të mbyllu në kuti. E me qënë se ma kujtove, nuk është gabim që të tuash se dashuron. E nuk është gabim që të tuash edhe zush idiote më qanë kokën e moralizime dhe për këta është se nuk hynore në asaj. E nuk është gabim që ti mendosh e ti tuash gjërat ashtu si qëto. Pa e vaj mundi se të taj gjukojnë tjerët. Kështu si që mendon ti zdo të civilizohemi në një asë njëz dhe asë i kom. Kush po na flet për këto gjëra? Civilizimi tua drogës ti? E që majim droga e që deklarojmë nuk kemi dhe ishtë rezikshë. Të truash e jo droga jote. Këtë drejtë dhe detyre është tjetërin të bëjt dhe të mendoj atë që do ti. Sot bëllë se cilja atë që do. Po me fjallë nuk të dalë do të me gota, po një gjë po të thamë. Lëre të utëm të qedë dhe mos e pusi vetën tënde. Se po vazhdove këshu dhe të denoncësi spacatora. Po ha, bëllë se më shti dhe frikë, në? Po të bëm pjesë shumë në organizatë partijës, apo më vletë si fashistë. Ju jeni fashistë.
që na sillni gjithë pislliqet e botës këtu. Tani po marrë shumë mirë pse Teuta nuk ta varr më. Gjatë bota me kulturë nuk vetë shumë si puna e unë. Jemi debile. U bore ti të më thosh mua si flas. Ta, shkërdat nacionaliste. Ajde se kam rëndë shumë frikë. Wow, sa bukur duke Tirana që këtu! Fantastike fare! Kjo është Tirana ime. Tirana ime. Qit? Ti Tiran që pëshiesh pas përës zezë. Përse së zezë? Përse më shikon shtrëmbër me sytë tufi naftë, qke? Tirana ime trojë. Falë për unë, jam gjatë, i Tiranë kurë, që nuk më dëgjonë, por që nuk mund të të hedhë ma tanë. Unë do të vdesë, edhe do të njallën për sëri, edhe atëherë qëli do të skuqet i syte një të devuri. Do të ngrije 100,000 djaj nga toka dhe nga qëli, edhe do të hanë zemrën të ndë nga dalë. Nga dalë. Këto janë vetëm fjallë. Plumba t'i këti në dorë, edhe në balë. O, Zotë, kaos, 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 vetëm për një qasë. Por ne prapë të duam, moj Tiranë, edhe kështu si që. Di që ke ndryshuar shumë. Ke rënë në mësime, bën mungesë. Mua dhe Elen që na ke patur shok të ngushtë nuk na e varë më fare. Si është puna të Uta, se nuk po të kuptoj. Ke të drejtë, Ilir. Të gjitha këto që thua janë të vërteta dhe unë i di këto. Por më ka ndodhur diçka që as vetë për para disa kohëve nuk do të kisha besuar. Se mos ka bërë njëri ndonjë gjë të keqe? Jo, Ilir. Them të drejtën, nuk e di është e mirë apo e keqe, por... Unë kam rënë dashuri. Në dashuri? Po, me kë?
Me një djalë që merë drogë. Me një djalë që merë drogë? Ta uta. Mos e që mundu? Mbase. Por jam jashtë zakonisht e lumtur që e takoj. Qëri me të. Sepse është shumë i mirë i lirë dhe bën poezi shumë të bukra. Ka shumë botë dhe fletë shumë bukur. E uta, mos të ka bërë ndonjë gjë. Mos të ka futur ndonjë marijuanë në trup, se ti, të paktën ashtu si të njohun, nuk bien dashuri kaq këllë. Jo, jo, Eli. Asgjë nga këto që thua ti nuk më ka bërë. Ile për kundërzim ka thënë që t'ilë dhe t'alë. Sepse shikon me dhe pa shpresë. Po mua më vjen keq dhe duhet ta ndihmoj. Moj të uta, mos u bëj fare, po lëre dhe ik. Ç'të duhet ty që merresh me një drogaxhi? Aq më keq ta duash. O Zot i madh. Të uta mblidh mendin e kokës se janë të tmeshëm ato. Nga nuk e flusin drogën, fillon edhe ti pastaj. O Ilir, mos më bëj si sociologjia. Unë po të dem se si e ka marrin dhe po të flas shumë sinqerisht Ilir që të më ndihmosh. Po se din deri nga krau tjetër. Po ti pun çmend më. Bashkë do të të ndihmoj. Unë kam 3 vjetë që po të them, jam këtu e më shiko, ti jo vetëm që nuk më varë, po vjen një ditë e bukur dhe na bjen e dashurimi një drogaxhi. Të uta mblidh mendin e kokës. Unë nga e gjetë e pash zotin. Po pas sa jo Lora ka gjisht këtu. Po të mojë dek më dek tani. Unë po të them që dua një djalë që merë drogë i lirë. Kurse ti irritorë si kur të thaj që ka kolerë. Që kolerë zeza, ku ma gjenë se shërojt, por droga? Për para se ta një këtë njëri, edhe unë që si ty mendoj. Oreja që ndodhë këndryshë. Ne i flasim për ta njërë si kur e kemri në planet tjetër. Moralizojmë për drogë. Vrejmë dhe shoqatë. Kur në të vërtet i kemi shumë plan. Fare të prekshëm. Ja i lirë më shimë mua. Ta mirë të mundi aty se unë do të dashuroja një njëri të tjilë. Ti vetë ke thonë që unë jam ndryshë. Po ja që ndonë ka të kështu. Janë të gjyre... Janë të gjyre ku nuk futet logika i lirë. Nuk ti si të shpikojnë. Ata të ndodhur ty, Ilir. Të shosh të dashurin tënë. Njëri më të shtrajt tëndi. Të fusi shirë një e hen në gjak. Dhe ti të mos keshë se qëfar ti bërë. Të të përpëllitën për para të e se do drogë. Dhe ti të vrapur si e marë për t'ja bërë vetë. Unë i kam bërë të gjithë këtë. Sepse e të shurojë. E duaj, Ilir. E duaj të shpëtë. Po e shikojë se si po të redët. Ditët. Se unë fuaj. Uaj të mërësisht. Sepse ndje vetëm të pafuqishme për të ndimu më një lirë. Nuk ti se që përdo. Njërë ju që nga i që diqë. Kur së më gëndodhë me që e ti? Kishë që në këshu, po.
Mere. S'kam ka qëtë skagje i kefales. Rëm, dhe janë shumë. Ja, e shkella atë ditë, po vetë ma bëni boshma. Qa ndryshimi kemi me njëri tjetër? Unë ju japi ju e mërëni. A e dini ju se qa heqin unë apër? Ha? Po unë vetën e kam qëtë të vdekur mërë. Nuk pysë shumë. Ikin të shikin. Ikin të ndërë pakëshem. Ndërë pakëshem. Po vjen kë kiqë. E, pra. Ta shkoj që i fustanë? Jo, fustanë njo. Fustanë njo se kam surpriz për në disë. Ashtu, a? O, Lora, do të shikosh i qiktimin? Jo, e kam surpriz për në disë. Ta është tjetërën me gjyshën? Ha, pra me gjyshën din. Pra me gjyshën. Kisha gjithë drekën që kërkoja lekët. I qenjë dhe thuaj? Po ku ishte fut? E mbjo. Ata të shpisi se e nga Greqia me njërës njojnë, kjo i fshe. Gjoka strit e pura, unë një pesë qësë tjerë. Po në mi gjushën në i lek të aprish me shoqën. Ti jetë për ty në ndjerë me këpucë të kuqe. E po skleroza, do më zdo. Skleroza mi të uta edhe ka mundjen qiqo. Po si amore, po se? Një të është valjumë. Ja u dhe të gjelë. Valjumë? Gjusha dhe zuri gjumi. Një ti ma qështë në gjëmbane qatë dhe vratë të peshtafi i nusëris dhe këshuna e qua. I mora të dramia dhe i theba. Po tani në gjumile? Po fare në divan. Jova një të qafë stipër edhe nesër në gjithë gjëhet gjushe. Po si kur ti në mojnë të nesja më? E ti dalin mamë. Në mamë të nga vdish, në është bërë të pleku grande. Tortën e ke porosi për? E ka porosi të kicit. Të madhe? A shumë të shumë të madhe. Sa që? Po sa vetë a këtë tjo? Qasëm ti me ju edhe të amishtë të vjetër, nuk ime shumë, ja. Do bërë në qefën? A bërë kicë me Klodin spektakër? Lëndit kam përgatitur një surpriz, por pas tortës. Me pati, shumurime pati, shumurime përdojra, shumurime pati. Smack my bitch up! Po i ke pak në banjo, mi? Erë. Më falenderit që të gjithëve që keni ardhur sonte, jeni gjithë të shpirt!
18 shoqen time, Lorën, e cila ka ditëlindjen sot, dhe të dashurin tim Gentin, me një poezi që e kam shkruar vetë. Se e krusur shpina jote, ka një mal me hidërim. Mos është dhimbja, a mëkati, që arron ti dashurin. Kam nevojë për frymën tënde, për qymtyrën. Me lëkuar me trupit tonë, të mbështjelim dashurin. Sonte duhet të jesh tjetër, kikura e më vështron. Zgjati duart e bëj litar. Me to më përshafo. Të lutem Gentin, thuaj një nga ato poezitë të tua për mua. Unë kam dhe imbi për të qesh. Të qesh. Të qesh, po më pëtë unë. Darka se struar në tavolim, bashkë në shimin e barë. Edhe me hamë. Hamë të uritur, si artishtë të darka e fundë. Kapeli e vogël në majtë kokës më rritë. Arrobat e gjerë së më bjenë nga trupi. Dua të zë më shumë bëndë. Më shumë bëndë në fesë në prerë. Shëri nuk shemë. Nuk shemë asë që të rritë. Nësë që të retë lënë papar. Dita që mësova Helmin. Ndim! Ndim, ju lutem, ndim! Genti, o Genti! Jo, ju rëmë, ju lutem, ndim! Genti, të lutem, mos më lërë! Të lutem! Ndim, ju lutem! Get the opposite!